Turistët e thanë të tyren, në Shqipëri muzet Bunkart 1 dhe Bunkart 2 duhen vizituar. Vlerësimet e shumë të ranë vesh të TripAdvisor, platformës gjigande botërore, mbi udhëtimet dhe turizmin, e cila vendosi që kësaj copëze të gurtë të historisë shqiptare t'i atribuoj certifikatën e ekselencës. Ky është një vlerësim i cili bazohet ekskluzivisht mbi komentet e vazhdueshme të turistëve nga mbarbota. Ky certifikim jepet vetëm një numri të kufizuar të sipërmarrjeve, ndaj dhe ne nuk mund të ishim më të lumtur se kaq. Shprehen përfaqësues nga Bunkart 2. Bunkart 2 përmes bunkerit antiatomik të Ministrisë së Brendshme ndërtuar në diktaturë rrëfen paranojën e udhëheqjes së asaj epoke ndaj një lufte të mundshme. Në rast se kjo ndodhte në objektin e njohur me emrin e koduar Objekti Shtylla, do të strehoheshin qeveritarët. Ky muze hedh dritë rreth asaj periudhe përmes informacioneve të ekspozuara, rreth policisë shqiptare të kohës, burgjeve, kampeve të punës apo edhe viktimave të komunizmit. Ndërsa Bunkart 1 gjendet pranë malit të Dajtit dhe përmban bunkerin antiatomik të ushtrisë shqiptare në komunizëm. Në muze mund të përshkosh 100 dhoma të cilat u përdorën për qëllime ushtarake dhe sigurisht të menduara si strehimi mundshëm i qeverisë së asaj kohe, nëse lufta atomike një ditë do të ndodhte. Dy muzet janë objekte simbol të ndërtuara nga qeveria Rama për të rrëfyer vuajtjet dhe torturat çnjërzore që mira njerëz pësuan gjatë një prej diktaturave më të egra të historisë së njerëzimit.